Reagim jashtë për i zëvendës koordinatore së vëmëror DPMNE-s Dafina Stojanovska në pyetjet e deputetëve. Akuzoi zëvendës kryeministrin për çështje europiane Bojan Maricic se i ka dërguar puthje dhe ja ka bërë me sy derisa ajo po fliste, edhe pse kamerat e kuvendit nuk e kanë transmetuar këtë. Vie molçite euro vice premier za evropski prašanja molçite zato što ste najak od sedište na mikrofon da izlezete i da go zboruvate to što go zboruvate pozadi mikrofon. Kako ne vi je sram? Kako ne vi je sram, neka ve snimat kameri, vicepremijer za evropski prašanja. Užas, užas ste. Zato, gospod, neka ve slikat kako praćate bakneži. Liga feden! Ky reagim vjoj pas pyetjes së deputetit Petar Isteski, i cili i pari kërkoj përgjigje për skandalin në klinikën e onkologjisë. Sporet informacij vo javnosta, onkologjski pacienti koji počinale i ponatamu se vodat na listata za lečenje. Za oni je pak koji se lečat, se ušte nema del od potrebnata terapija. Ova sekako ostava somneš, deka terapijata se pripišuva na ovije veke počinati lica i istata terapija potoa se preprodava na crniot pazar vo Makedonija i vo stranstvo. Komu se mu bile izdavani citostatici, dali stranski državljani bile lekuvani so citostatici na smetka na fondot za zdravstvo. Zëvendës ministrja e shëndetësisë Maja Manoleva tha se hetimet për këtë rast janë duke vazhduar dhe se do të ketë përgjegjësi. Postapkata okolo slučajot za onkologija ne je završena i suglasno toa ne može da davame kvalifikaciji deka nikoj za ova nema da odgovara. Во секојдневната комуникација и Министерството за здравство и клиниката за онкологија соодветно соработуваат и ги доставуваат сите потребни податоци на Министерството за внатрешни работи и на јавното обвинителство кои што се побарани од нас. Ристески поашто и параштрој пјуетје министрес për пун дhe политика социјали Ивана Тренческа për кркесате пенсионистове për ритје линарет të пенсионеве për 3500 денар e jo për 6%, si dhe пјуетје министрес екологис Кая Шукова për hulimtimin e fundit të The Guardian se Macedonia është në kryet të vendeve më të ndotura në Европë.